Do të lidhemi direkt me gazetarin Besnik Tahiri, i cili tashmë gjendet në Berlin për të përcjellë këtë aktivitet. Përshëndetje Besnik, po e kalojmë linjën tek ju. Faleminderit, mirëma, para pak minutash këtu në qendrën e pritjeve të qeverisë gjermane, ku një koqerë është kancelari Gjerman Olaf Scholz, ka rritur kryeministri i Kosovës Albin Kurti, dhe po pritet momentalisht që të vijë edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, dhe më pas do të kompletohen të gjithë mesafirët të cilët i ka ftuar zotri Scholz para se të quhet rivilja e procesit të Berlinit. Sot do të qenë se pritet që liderët e 6 shteteve të Ballkanit perëndimor të nënshkruajnë tri marrëveshje që janë mjaft të rëndësishme para se të quhet rruga euroatlantike e 6 republikave ballkanike për antarësimin e Bashkimit Evropian. Ato janë marrëveshje për revizin e ditë me gjestërinë optimit, pastaj njohja e diplomave akademike dhe po ashtu njohja e diplomave që kanë të bëjnë me çështjet profesionale, pra shëmbirët profesionale me gjashtë republikave. Natyrisht do të jetë në kryeqendër edhe dialogu Kosovë-Serbike, për shkak se tash e 2 muaj Gjermania bashkë me Francën, e cila kësaj radhe nuk prezentohet këtu nga presidenti Macron, por nga ministra punëve të jashtme Catherine Colonna, kanë propozuar një lloj marrëveshje për të zgjidhur shumicën e problemeve që i kanë Kosova dhe Serbia, për kaq tash Serbia këtu përfaqësohet nga kryeministja Ana Brnabić, për shkak se presidenti i atij shteti në një shtet ka refuzuar që të marrë pjesë në një takim të tillë. Kjo duke ditur se pritën përgjigje për planin franko-gjerman edhe nga Vučić po ashtu edhe nga kryeministri Kurti, kurse Kosova po ashtu, kjo është një nga platformat e rralla diplomatike në Bashkimin Evropian ku Kosova paraqitet e barabartë, duke parë që aty në hyrje të Bundeskanzleramt të qeverisë gjermane është edhe flamuri Republikës së Kosovës.